po përgatisim edhe ëmbëlsirën. Për iftarin e sotëm, po përgatisim një ëmbëlsirë shumë të shishme. Sa po kemi rohun një ves, këtu shtojmë një gotë të qajt me uj. Shtojmë tre lukë të gjelës me një sejshte. Lukët pra imbush një plot, mund të shtojmë edhe pak, edhe vazhdojmë këtë përzirje të të përzi mirë, dheri të të rejtet mirë një sejshtjavë. Tash marim gjys gote të qajit me oriz. Orizin e hedhim në tengjere e mande i bojmë edhe pastrimin e orizit me uj të mjaftueshëm. Pasi që e kemi pastru, shtojmë një got me uj. Kjo është në bëlsira që përpërgadisim për sot. Tash e vendosim tengjeren që orizit të zihet për ambëlsira për sonte do të jetë të ambëllores, por në një mënir tjetër të përgaditjes. Presim dhe risa uji të filloj edhe të shteroj. Pra pasi i uji të shteret, orizi veçmë do filloj edhe do të zihet. Mandej e shtoj na një liter me qomshtë. Orizin së bashku me qumshtin do t'i la që të zihen edhe për 10 minutat të tjera. Kështu në temperaturë mesatare nga dal nga dal, duhet ta kontroloni pasi që mundet edhe t'ju në gjitet. Mandej do të shtojmë edhe 8 luk të gjeles me sheqer. Për që e kemi përradit më herët me vez, me uj, edhe me njëse ishte e përzim mirë para se ta tek të ashtojmë të këta mëllërizi. Kështu për e përgadisim një të mëllëriz të i për të sheshëm pra me krem. Vajzdojmë tash pas 10 minuta që është zi edhe e shtojmë përzirjen. E përzim do të ala për 2-3 minuta të zihet, mandej me njëherë do të imbushim gotat, edhe ta më do e përgadisim në fur. Pas tepsien do të vendosim në pjesën më të lartë, pra të furës e shporetit, që mbi ta më të skuqet. Pra të kryot një shtres që do të shikoni ta njësë si duket. Në temperatur 220 gradë për 7 minuta, ta më kështu do të skuqet mbi edhe do të kemi gati. Pra e lam që të të rësësht, e mandej e provojmë nësi është bërë. është ti për e sheshme nëse do të provoni, ka një shie pak më ndryshe si nga ta më i zakon shumë, por besoj që do ju pëlqej receta, nëse do të provoni ju bëftë të mirë. Kjo është edhe mbëlsira që kemi përgatitur për sot, shpresoj që ju ka pëlqy me recetat të tjera, shihemi me video të tjera.